Nuk kanë munguar sharjet as midis Eglës dhe Ilnisës, debati ka qenë I fort, ajo I është drejtuar asaj me termin ordinere dhe me njëherë Ilnisa ka reaguar duke e ofenduar gjithashtu aktoren. E ndjekim se çfarë ka ndodhur. Ilnisa Agulli dhe Eglacino janë përfshirë në një debat të ashpër me njëra tjetrën në shtëpinë e Big Brother Vivullbenja. Me tonë të lartë, aktori e ofendoi gazetarin duke I quajtur atë femër ordinere, ndërsa banori është presa I është debile. Po na kërcënon me portalet e ordinere, të vjen keq që je femër ordinere, të gjitha jemi femra ordinere. Do të bëj me grushtin lart ty sa të meriton ti shoqen Eggji. Ik më ordinere, ordinere u shpreh Egla. Teksa Ilnisa mbeti e shkuar, ik më debile. Vetëm një debile mund të flasë në këtë mënyrë. Egla kohët e fundit është banori e cila ka më së tepër mi debatet e përplasje me konkurrentët e tjerë, ku dhe shumë herë ka qenë personazhi që ka shkelur më së shumti rregullat e Big Brother Vivullbenja.